Plantacionet e kanabisit në fshatrat e Kurbini dhe laboratori i tharis e përpunimi drejtoj me telefon nga Milano. Êshtë kjo konkluzioni arritur nga Prokuroria e Krimeve të Rënda, e cila teksa ka jetuar këtë grup ka arrestuar 7 persona dhe shpalu në kërkim 4 të tjerë. Në përgjime është vërdetuar se Lavdim Nelaj, njohur si ladi me banim në Milano, u dhe dhe vëllajnë e ti lefter Nelaj për qëfar duhet të bënde. Si pas akuzës, Lavdim Nelaj jo vetëm është financuës i këti grupi dhe strukturuar kriminal, por të gjithë pjestarët e tjerë japin logaritë ka i për që kryojnë. Më një gush 2016 vlezrit Nela janë përgjuar teksa kanë debatuar për lëvizje e shumë datë lefterit nga malësia ku ishte kultivuar droga për në qëndër të fshatit. Ladi i thot lefterit, o lefter, nuk tu ka da shë makina aty tra mal të aposht aty tje, ushimet i kishte problemi, eltoni, tjetri deri atje. Nuk kep se e merë makinën tim e mvjoll me zbrit të rmal posht. Tim kera për gjdo të redit o bur, a i bën logarit, a duen nga 50.000 lek? Në të njëtën dit e tuësit kam ladin ku i thot lefterit. Ja u dëmë tua ma tjesipër, qa tu themon, mirë vetës time, por që ati themat shokut, nuk ka tu gjithë gja me nëjë dy muaj në malë, kam nëjë dy vjetë në burg. Ku meren që ato lek? Ku meren që ato lek ortidial, burri hujt o të shkryt, ati e një milion, dy milion ka shku ati e nafta, e tjera, e tjera. Për hetuësit Lefter Nela i rezulton se mban lidhjet me policinë dhe kultivuësit e drogës në zonë veç parcelave që a i kishtet të vetat për logarit të vlaj. Në bisedën e 4 gushti 2016, lefteri i shpërgjuar të për pazare dhe kuotën që i detyruashin policit të zonës. Sa i ke thënë Sandrit me i dhe në dorë, interesohet poseduesi i numri të përgjuar, ndërsa lefteri i përgjigjet 3 duke i shpiguar se i shkërkuar më shumë. Mua më kanë kërkuar 4 i përgjigjet kultivuesi lefterit, ndërsa kjo i fundit shprehet, po jo o burrë, qa i të i thënë, 10% në fund kur të maroj puna, në regull, në regull. Më katër gushë rezulton se shpërgjuar dhe Sami Boloku, tashma i arrestuar. Si pas prokuroris, nga kjo biset jepet mesajit se kanë shkuar punojësit e policisë dhe nëse zbëhet pagesë për 10 milionë si që është rënda akord, parcela do t'i shkullen dhe azjesohen. Më 21 shtator gjatë operacionit të policisë për azjesimin e drogës, një person identifikuar si përdorues i një numri të përgjuar, i shkruan së mësë lefterit. Janë të artë krushin me marnusa, tha, dërsa lefteri ja këthen, kur fole me ta, ku janë. Pas bisedës, lefteri njështë të japë uzime me varsit e ti ku i urderon. Shifë kush dreqin janë ato, sot këto provat akuzës janë kundështuar edhe nga avokati i Marash Ibrajt pra kemi tërë pjestartë familjes. Në asë një lojkohë, familja nuk është shqytur organizatë kriminalë dhe nuk mund të pretendojmë se në kryve primë në kuadën organizatës strukturuar kriminalë kur të e nëndantarë të një familje. Edhe në qose marrim të mirëqenë faktin se pasën mjell njëzet rajë hashash të ikun në një malë në malsin e krujës. Në pranga për akuzën e trafiku të kultivimit të narkotikve, në kuadër të grupit kriminal, ka rënë në Luftar Nelaj, Hashim Nelaj, Eltona Gjia, Bashkim Kodra, Efekti Zani Kasmi, si dhe Sami Boloku e Aldo Gjaferri.